Po kaq i suksesshëm është edhe The Albanian Virgin apo Virgjëresha Shqiptare. Me regji të Bujar Alimanit, ky film këtë muaj pati premierën në Festivalin e Filmit në Varshavë, ku edhe u shpërblye me dy çmime. E unë kam knaqësinë që në emisionin e parë të Aflix ta kem në studio aktorën kryesore të këtij filmi, aktoren Rina Krasniqi. Rina, mirëseerdhe. Faleminderit edhe shumë për juve për ftesën. Atëherë dua të të falenderoj që erdhe për shkak se jemi mysafirja e parë e emisionit të Aflix. Andaj përshpresoj që e ke komën e hajrit edhe po na bën një hapje të mirë të emisionit. Faleminderit shumë edhe për juve për ftesën dhe për nderin që më keni bërë për që më ftuat në këtë emision, Aflix, edhe kam komën e barë. Atëherë dua të përkazoj për suksesin e filmit Virgjëresha Shqiptare. Fillimisht dua të pyes çfarë të la përshtypje më shumë për historinë e Burneshave. Po, historia e Burneshave apo Virgjëreshave të përbetuara në esencë është një histori shumë e komplikuar, shumë komplekse, e cila ngërthen storje të ndryshme, mesazhe të ndryshme dhe sakrifica të nivelit të ndryshëm dhe studimi dhe procesi studimi dhe kërkimit në kanon për gjatë gjithë kësaj historie dhe për gjatë gjithë kësaj kohë ka qenë një proces jashtëzakonisht i ndërlikuar dhe shumë i dashur për mua, shpirtërisht edhe intelektualisht, por edhe personalisht. Dhe është një histori të cilën ka qenë shumë e vështirë që të implementohet dhe të shfaqet në mënyrën më të mirë të mundshme dhe kur e kemi gjithmonë parasysh për temën dhe temat cilat i trajton, sepse nuk është vetëm një temë, ka shumë tema komplekse dhe dualistike të cilat ndeshen me njëra tjetrën dhe në këtë mënyrë shfaqen problematika të ndryshme apo shfaqen tema të ndryshme. Dhe të gjitha këto gjëra i ngërthen në esencë edhe filmi, pasaj dhe transformimi në film, cili është një transformim dualistik nga një karakter super feminin, super ere e njom, të bëhet burnesh, të bëhet burr dhe rrjedhimisht të ngërthej dhe të ketë sakrifica shumë të rënda dhe përgjithsi shumë të rënda për vetën e vetë, për familjen dhe për rrethin shoqëror. Po, s'po du mi hi ma shumë detaje, pa po pyetje tjera, kështu që. Ajo, është, me që është roli kryesor, roli Luanës, sa ka ndikuar ky rol në ty si Rin, sa ka qenë sfiduese ta portretizosh atë? Ka qenë shumë sfiduese, por ka qenë edhe një proces që mua më ka rritur, edhe profesionalisht, edhe personalisht, edhe në nivelin e karierës, sepse, si që thashë dhe maherët, procesi i kërkimit dhe i studimit ka qenë shumë i madhë. Dhe ta luash, do me thonë, një karakter i cili bën këtë lloj transformimi, por që në esencë, në vetë vete, në shpirt dhe në mendje, ka elementet gjithmonë që janë edhe feminine, por edhe burnore. Burnore, kur e them, nuk e flasë në kontekstin e gjinisë, sepse burnia nuk ka të bëjë vetëm me burrat ose me gra, ka të bëjë me forcinë, me fisnikrinë, me sakrificat që i bën një njeri për nderin, për familjen, për kombin, etjer, etjer, etjer. Dhe edhe në momenti kur ky karakter e merr betimin, e ban betimin që të bëhet burnesh, mënyra se si jeton jetën dhe ndryshimet që i sjell në atë rreth shoqënor vijnë nga një aspekt shumë feminin, nga aspekti që arsyeja mbi zotran mbi ato çështje që ndonjëherë janë vetëm bardhëzi. Pra mbi zotran arsyeja, mbi zotran logjika dhe mbi zotran barazia. Barazia gjinore dhe e kualiteti mes gjeneratave të arshme, që ka ne duam t'i bartim si mesazh në gjeneratat e arshme të fëmijëve, që t'jenë së